Do diskutojmë të një më gjërësisht në lidhje me turim balkanik të presidentes Komisionit Europian Ursula von der Leyen. Kemi tani në të një një të drejt për drejt në Skype nga Prishtina, Zotin Sadri Ramabaja, drejtori Institutit Shqiptar për Geopolitik. Për shëndetje, Zotin Ramabaja, mirësa erdët. Mirë angjesi, mirëse ju gjej, farem dhe të nëftesën. Atër, të njësim fillimisht bisedën me turim balkanik të presidentes së Komisionit Europian Ursula von der Leyen. Si e cilësoni, sepse kam përstupjen që është hera e parë që një president në Komisionit Europian viziton të gjitha vendet njëri pas tjetët? është një vizit me gjithat uh, sh, sh, uh, për shumë qëka e mirë se ardhur. E para uh, pason uh, samitin e, uh, e, e Berlinit, uh, procesit Berlinit, Uh, ku uh, edhe njëherë bashkimi evropian uh, dëshmoj se uh, pavarësisht vonesave të theksuar në procesin e integrimit të uh, gjashës uh, të Balkanit përendimor, uh, nuk uh, e leja shtë vëmendjes, për kundra zi uh, bënë që mos që shtetet përkatëse uh, të përgaditen uh, për integrim të plot në bashkimin evropian. Uh, ndërka që vizita kë, e këti turi e filluar në Shqipëri uh, dhe që do të vazhdoj gjatë këtyre ditve dheri të shtunën dhe të djelen që do të përfundoj me Prishtinë dhe në Podgoric, uh, është uh, sinjali mëj mirë se uh, mbështetja financiare, sidomos dhe ideja për e uh, gjashës për aderim në Unionin Evropian nuk do të mungoj në vitet pasur, se madje-madjon do të thosha se ky, kjo vizit uh, është një sinjal se kjo proces mund përshpejtohet në vitet në vje. Fix dit në djeshme, kur uh, presidentja Vonderleje nishtë e në Shqipëri, në anën tjetër Komisioni Europian miratoi agendën e reformave për gjashta vendet e Balkanit përëndimor. Pagesa do tjenë uh, dyher në vit, dheri në vitin 2027, por njëkosisht, ka edhe disa para kushte që të mos përsa i përket Kosovës dhe Serbis, por ka edhe disa detyra shtes për Bosnjë Hercegovinën. Në mënyrë të veçantë, ajo që na intereson më tej për Kosova dhe Serbia, duhet normalizojnë marrëdhëniet midis tyre. Mendoni se këtë herë do të jetë ndryshe? Sot janë negociatorët pikërisht në Bruksel për të vijuar serinë diskutimeve. Po, <coughs> yes, Uh, këto uh, veçantisa i përket Serbisë dhe Kosovës uh, kanë qenë paka shumë të paralajmëruar sepse uh, marrveshja e Brukselit të shkurtit vitit kaluar dhe uh, aneksi isai, i saj 18 marsit uh, që u arrit në or uh, pavarësisht se nuk është nënshkruar nga pala serbe pavarësisht se është mohuar përmes një letre të uh, kryeministës e Serbisë Bernard Bishat Boci, tashmë është kryetari i kuvendit. ë Bashkimi Evropian e ka cilësuar si palë ndërmjetësuese në këtë rast, e ka cilësuar si marrëveshje të të mirë dhe ë në proces e ka futur si pjesë të kapitullit të 35 që do ta ketë Serbia. Që do të thotë se është paralajmëruar qartë se procesi integrimit të Serbis në Unionin Evropian do tjeti ndërlidhur kajtësisht me procesin oh. e realizimit të kësaj marveshje. Dukët që këto paralaj mërime mund të agodasin edhe Kosovën, që është e vërteta, sepse këj proces nuk varë tashme prej Kosovës, është peng i uh, situatës në Serbi dhe i silës sësaj, jo thjeshtë vetëm për qështjene procesit, por uh, përgjësisht për integrimin e kësaj pjesë të Evropës në Unionin Evropian. Ëh mm. në pamundësi për të marrë vendime ekskluzive eksplicite për Serbin, mund goditet edhe Kosova dhe Bosnia. Ndërkohë zoti Ramabaja të shtunën presidentja e komisionit do të jetë pikërisht në Kosovë, do të zhvillojë takime me presidenten um, Zojn Osmani, por edhe me kryeministrin zoti Kurti. Dine djeshme në Shqipërinë, konferenësën për mediat me Kryeministin Rama u përmendën reformat që ka realizuar Shqipëria, por një kosisht edhe dhe tyrat që ka në vim. Në Kosovë, qëfar mendoni se do tjenë temat kryesore të diskutimeve gjatë takimeve ditë në shtunë? Mendoj se si do të jetë një rast i mirë, sidomos për uh, qeverinë e Republikës Kosovës që të ritheksoj nevojën e përshpejtimit të njohjes së Republikës Kosovës nga peshja e Bashkimit Evropian që nuk e ka njohur. Siç që dini tashmë ka paralajmëruar Slovakia se madje ajo uh, do të shkojë në kahun uh, e kundërt. Në uh, Kosovë ka uh, Slovakia ka pasur një zyrë të kontaktit. Ndërkësë ndërkohë, ka paralajmëruar se nga një janari do të të tërheq fare, do të letet uh, Kosova pa një lidi zyrtare me Slovakin. Pra kemi një hap mbrapa. Uh, Ky rast është i mirë që të shtrot kjo qështi, që sepse në fakt integrimi i Balkanit për endimor uh, më shumë ka mbetur peng i pesqës që nuk e një Republikën e Kosovës, se sa i Serbisë. Uh, do të ishte një rast i mirë që nga Prishtina të dërgoj një mesaj i qartë për Beogradin edhe nga e, zonja e, kryetarja e Komisionit Evropian e, Ursula von der Leyen. Sepse, e, sa më gjatë që e, kemi këtë ndarje brenda bashkimit Evropian, presionin dhe i Serbis e, do tjetë edhe me i vështirë që të ushtrogot, përveç në rastin konkret e, për mes ndalimit të dërgesave. Oh. Sepse, uh, si që dini, nuk ka pas ndo një ndëshkem eksplicit për Serbinë, pa varsisht se ajo kishte ushtruar një uh, akt agresioni më 24 shtatorët vitit kaluar. Aj akt disi është fshehor në në nga diplomatët e Evropian. Ka ardhur koha që të rishikohet këtë pozicionim. Nërko në lidhje me integrimin. Si me ndoni se do tjetë qasja e bashkim dhe Europian? Në të kaluarë, në kemi shembu që zjerimi i bashkim dhe Europian ka qënë në grup me disa vende, por ka qënë edhe me një vend si kurse ishte rasti i Kroacis. Në rastin e Balkanit, me ndoni se antarësimi ose zgjerimi bashkim dhe Europian do jetë në grup, do të qeshojnë fillimisht gjitha problemet dhe në pas do të bëhet antarësimi? Mendoj se në këtë pik harta gjeopolitike e Evropës do të pësoj një goditje. Pavarësisht insistimit ka që këm gullës që Bruxelli të trajtoj me përgdhëli Serbina i do të detyro që ta shkëpus procesin e integrimit dhe si pas gjitha gjasave do të ecet tutje me 500 që është e predisponuar të integrohet në Unionin Evropian dhe do të ngjelet në një mënyrë ose një tjetër një oazë e mbyllur Serbia. Oh. Serbia me këtë klas politike që ka, nuk ka gjasa që ta njohë realitetin politik të kryuar pas 17 shkutit vitit 2008 pra Republikën e Kosovës. Dhe e, ndërka që në kapitullin e 35 e, është e qarta e do detyrojt që e, jo si është vetëm ti normalizoj uh, mardhënjet me Republikën e Kosovës si që parashek dialogu, por edhe ta njohë Republikën e Kosovës. Njohja pra reciproke do tjetë uh, si të uh, pjesa e fundit e këti uh, kapitulli. Unë nuk presë që kjo klasë politike mund ta kaloj këtë ylberë nëse <gallat> uh, më lejo të shprejmë uh, në mënyrë figurative. Uh, Rjedimisht, Serbia mund të ngellet uh, uh, e uh, izoluar të Pra nuk mund të ketë integrim të Serbis në bashkimin Europian pa Kosovën. Duhet jenë të dyja gati për të ndarësuar, në sepse nëse shkom për shëmbull Serbia e para, gjithmon mund përdor uh, të drejt në vetos nda e antarësimit në pas të Kosovës. Sigurisht, por Serbia që të shkoj para do të duhej që uh, këta kapitullin 35 ta e zavroj plëtsisht. Në kuadrë të ti tashmë është inkorporuar marveshja e Bruxellit. Uh, ajo nuk, uh, nuk e bën as njohje në de facto, se mos flasim për njohje dhe jura. Uh, Ndërkohë, uh, një deputet Gjermani ja bëri me dije se uh, njohja do tjetë parakusht për integrimin në Unionin Evropian. Uh, nuk ka se si dhe të ndohë ndryshe, për sëritja e rastit të Qipërës nuk ma mërmenja që është opcioni uh, i duhur. Si do qoftë, mendoj që në këtë proces, uh, gjatë rjedhës së këti procesi, do të mund të kemi edhe uh, versione tjera shtesë, respektisht opcione rezervë, uh, që mendoj se, sidomos Republika e Shqipëris dhe Republike e Kosovës dhe duhet të shtronin si mundësi. E kam fjallin për integrimin brenda komtar para se të ecet drejt integrimit në Unionin Evropian. Që do të thotë se Shqipëria politike dhe Republike e Kosovës dhe duhet të ecet drejt federalizimit, respektivisht drejt krimit të federatës shqiptare si parakusht për integrim në Unionin Evropian. Zodi Ramabajat, flasën të një për mbështetjen financiare nga Komisioni Europian për vendet e Balkanit për rëndimor. Rreth një vit më parë, në tëtë nëndorë të 2023, -të, u prezentua plani i rritjes apo fondi i rritjes për Balkanit për rëndimor. është një fond në vlerën e 6 miljard eurove, dy janë grante, 4 tjera janë në formën e kredive të buta në këndvështrimin tuaj Kosova i ka të gjitha mundësit kapacitetet për të përfituar nga këto fonde sepse në të kaluarën Shqipëria së sëdomos fondet i ka pasur aty por ka pasur vështirësi në thithin e tyre për shkak burimeve njerëzore. Si s'kanë bërë të ditur zyrtarët e qeverisë Republikës Kosovës, Kosova ka qenë ndër parat me gjase para që ka pregaditur dokumentacionin uh, për këtë qështje dhe ka dërzuar me kohë. Uh, e fundit në këtë proces ka qenë Bosnia. Uh, po, varet uh, e zakoni shumë nga fëcia përthithse uh, e si cilit për i vendëve për kacës, sepse bët fjalë për uh, një shumë relativisht të mirë uh, që do të indihmon shëndetin ekonomik të vendeve kandidate në këtë rast të në proces të integrimit. Êshtë fati mirë që Shqipria ta shmekzone dhe statusin e vendit kandidat dhe mundësit edhe i ka dhe më reale që përveç kësaj pako të mirë të përfitoj edhe fonde tjera shtes në kuadrë të procesit të integrimit, i pasi e quen, ndryshe që të dy vende do të duhej që të koordinoheshin dhe naturisht edhe të ofroj njëra tjetës ndimën e duhur profesionale për përthitjen e komplet këti kësaj pakoje ndimash. Ne kemi nevojat të imediate në fushat të ndryshme, mundësi ideale që është të vërteta për të koordinuar këta procesin dhe investimesh ta marim fushën e energetikës kompatibiliteti dy republikave tona jep mundësi ideale që të kemi investime qoftë në projektet ambicioze në fushën e ndërtimit të hidrocentraleve të përbashta qoftë në investime në termoenergji, naturisht në përmasat për që janë tashmë të lejuarë. A shumë të e për që tani kemi edhe, kemi ngritur bursën e energjiz, bursën e përbashkët midis Shqipërisë dhe Kosovës dhe pa tjetër tregu bëhet më i bashkuar, bëhet më i afert midis dy vendeve. Sektor tjerë, zotire ma baja, që me dronë se... Po, e ne kemi tashma një treg të përbashkët të energjitik. Kosovat deri para dy vitesh ka qenë për fatë keq tutje si pjesë zonës e zonës energjetike Jugoslave, Jugosllavisë, ndërka është ka dy vite që ky çështje është rregulluar dhe ky proces uh, ka marr uh, udhën e duhur. Uh, një përveç bursës përbashkët, pra tregut të përbashkët energetik, ne du të kalojmë edhe në unifikimet të segmenteve të veçanta të, ekonomisë, të turizmit, të fushave tjera tjetës për Uh, sektor të tjerë, zëdre më bajam, që mendoni se qeveria e Kosovës do të aplikoj për të përtithur fondet, cilët janë? Unë nuk jam në djeni në detaje, duke pare dhe realitetin e Kosovës. E, e ekonomistë, por uh, basta asaj që është bërë publik, është e qartë, se përveç sektorit energetikës, do tjetë dhe sektorit agro, uh, agrokulturës, bëjsis, pra, oh. uh, industrisë ushqimit, dhe uh, sektori i uh, përpunimit dhe teknologjisë. Zdera më baja, ju e përmendet për gjatë t'jallës, të stuaj e bashkëpunimit midis vendeve nërko që ecin në rrugën drejt antarësimit në bashkim në Europianë, si do mos bashkëpunimit midis Shqipërisë dhe Kosovës dy kombe shqiptare. Në këndërshtrimin tuaj, ne kemi parë gjithë që bashkëpunimi politik nuk është të ka qënë nivellet më të mirat mundshme, por në aspektin ekonomik, kemi qënë nivellet knajshme? Uh, ne që është të vërteta, kemi dy shtete, por jemi një kombë uh, dhe uh, bashkëpunimi do të duhet ishte krejtësishti natyrshëm. Uh, lënë shumë qka për dëshiruar, sidomos në rafshin politik, por në fushat në ndryshme mund të thuet se keme ecer më mirë. Ma madje ma në disa sektor në fushën e informimit për shemëll, televizionet e tiranës për cilën e rëzakonisht mirë gjithandej në hapsirën shqiptare, pra edhe në Kosovë në fushën e kulturës ka një integrim relativisht mirë. Unë do të doja që të kishim integrim edhe më të madhë në fushën e arsimit, sepse kemi gjitha mundësi që të kemi spaku një universitet qoftë në Prizren, qoftë në Shkoder, që do të ishte, që do të mblidhë të fuqit e kombit për të kryuar një universitet model, që do të mire ekskluzivisht me studime në fushën e Uh, në fushat që prekin interesi nacional, uh, që ruen uh, gjithashtu identiteti nacional, uh, qoftë në antropologi, etnologi, etno, uh, etnografi, e et tjere tjere, muzikologi, por uh, kjo uh, kërkon uh, Nfume, një impenjim më të fuqishëm të segmenteve të veçanta dhe presion do të të shahun edhe të medjave dhe të botës akademike politika pa presjone ka vështirë të esë për para, sepse do duhet kishte ideale brenda politikës që të bëhet një diçka e tilë. Për fat keq, idealet në politikën shqiptare në lënë shumë për dëshonë, mungojnë. Edhe në përgjët fundit, Zotere Mabaja, ne uh, Shqipëria, qeveria shqiptare, pasi vendosi, pasi api grupin e partë kapitove për të negociuar me bashkim në Europian, vendosi edhe objektiv antarësim të Shqipërisë në bashkim në Europianë dheri në 2030-ën. Në Kosovë është vendosur një objektiv, mbi kohën se kur mund të antarësojt vendi, pavarësisht edhe probleme vem, si të mos me Serbin që ne i diskutuam. Jo, du jemi shumë realist, Kosova nuk ka zgjasat që të vendos të bëj piketimet vite, sepse para nuk njët e ndër nga pesqe evropiane, që du të thotë praktikisht vede. rrugën për integrimin a Unionin Evropian, Republika e, e Kosovë se ka të pa mundur në këto forma pa një ndryshim esencial brenda politikave të bashkimit evropian. Pra ndaj folja unë për variantin rezervë që duhet të jetë në bitavullin, integrimin brenda kontar, pa integrimit në Unionin Evropian. është jeshtë zakonisht i uh, mirë se ardhur hapi që ka uh, marrë Shqipria politike, që ka hapë këta kapituj uh, të integrimit dhe uh, do të ecë tutje ndërkash në fund, uh, për uh, sepse është uh, e arritur historike e gjithë kombit. Uh, ne po i rikëthejemi gradualisht uh, familjes evropiane aty ku oh. e kemi vendin. Nërka se si do të ecë ectut, tutje me integrimin e Kosovës si shtet më vete, si entitet politik më vete i njohur prej shumicës të vendeve të Unionit Evropian, varet nga uh, pozicionimi i Bruxellit në raport me pesën që nuk në një. Po. Zotira Mabaj, jo fërënderoj për të lidhje të drejt për drejt në studio në televizionit Skan. Klutëm, miru pafshë. Në ditë në barë.